Presidenti Obama emron senatorin John Kerry në postin e sekretarit të shtetit. Zoti Kerry është kryetari Komisionit të Senatit për marrëdhëniet me jashtë dhe në zgjedhjet presidenciale të vitit 2004 ishte kandidat për president. Kryetari i dhomës së përfaqësuesve, Republikani John Boehner, i bëri thirrje presidentit Obama të shmang krizën fiskale të fund vitit, që shumë analistë thonë se mund ta çojë ekonominë amerikane në recesion. Republikanët janë kundër kërkesës së presidentit për rritjen e taksave. Presidenti Obama dhe shumë amerikanë të tjerë mbajtën sot një minutë heshtje në përkujtim të atyre që humbën jetën një javë më parë, shumica fëmijë në Newtown të shtetit Connecticut. Shitjet e armëve në Shtetet e Bashkuara kanë arritur nivele rekord pas vrasjes së 20 fëmijëve në Newtown të shtetit Connecticut, nga frika se mund të miratohen ligjet e reja për kontrollin e armëve.